Njerës që shu thash jem të shku me ndru gomat e dimnit e para se me shku të baj një qek se më vynë do sene atje, si për shemull që to janë këto që i mohën për funi, gjdo që ka Tesla do të një pas qëto, se kjo vnohët aty për fundi karoseris, ku vjen tani ajo ngrecja, dizalica, që mos me shtyp karoserin. Kjo është e gumës, si plastik gumë. Po, do të me pas edhe një sen qëtu. S'vedi ku e kam. Në pa ta ble special. Ashtu. Jo. Po, se e nala pak, e pruna pak në veti këtu, se së nxensha sen, po që kalzova kjo plastika këtu, e këtu e pas në lon këtu anësh, që kjo është me ransi, që kjo hekri, dhe me këtë hekrin, e kapi qëtë plastikën qëtu në mes, e ka qëtu një birë, edhe e ngrehi që me dalë kjo plastika, se ndryshe së më nëshme nëzirë. Para se me ble këto, u më nëshja me do se, me do se tela, po ish problem se e grith shatë plastikën, kjo special, se e ka këtu majen, shifni, edhe që kjo na vynë atje, dhe me thoni kemi krejt, gumat me fillne janë atje. E njerëz qysh kështu ju kallëzu i la gumat me komplet bandazh, të me thonë me fillne, që tonë qëtë magazinin, që shifni, për 100 euro për një sezon, të me thonë rinë këto në magazin, edhe në fund tani mi ndronë, të me thonë 4 gomat. Ka njëra anë me nzi po pres, me ndru, se këto të verës i kam 21 coll ose inch që thoni, shumë të mëdhaja, kështu shumë të bukura për verës, po të mëdhaja edhe kerri o sport, edhe ato të mëdhaja, do me thonë profili i kumës që ka që i hollë, shumë për mati fort kerri, e që tash këto dimrit i kam 19 coll ose inch, janë ato bandasht, me thonë ma të vogël, ama kuma me e trash, me e nalt edhe ka pak butësi. Që është dimnit ma komat me vozit, gumat i kam gati 3-ja, 2 sezonat për dërta. Po, që për pres këtë rifin me qelë, edhe ja ndrojmë gumat, ja ndrojmë këpucët, qizmet për dimën. Kum pas në fak edhe pse jam vonë, tu nëntor, fillim nëntorit do të mi ndru gumat, unë që fundi nëntorit ma, me gumat verës, po shqyqër koha po ma mirë, hala nuk është me ngri ose me borë, se s'kisha mujt me dalë me kërë. O da është tani me udhtu me u banë me autobus, me qëti sene. Njerës këtu i ndrova, dhe me thonë 19 coll ose 19 inch, qëto janë gumat, edhe ato fillnet, qëto janë gumat, dhe me thonë që tash i kam, do të mi ndru këto vinta, që janë dimrit, edhe Raifen Wechsel është ndrimi i gumave, edhe qaja, se është kompjuteri një këto,
i aktualizon. Edhe qëto janë gomat e dimrit, t'ja u kallëzoj 19 soll. Qëto këto janë dimrit, snow, edhe madhësin 255, 450, 90, pak ma but, një ka fry. Të me thonë, kjo u kry, edhe mi ka fry qysh po shkruan këto 2.9 bar duhet më kanë 2.9, 2.9, 3.0 qëtu pak ma shumë, po s'ka lidhje që tash piftoftit edhe aty bëhet tu vozit tamam. Njerëz në bised me këtë njerin këtu që mi ndroj gomat, e kum ditë se e ka pas ky një Porsche Panamera hybrid. Edhe sot më kallëzoj që e ka ndru, tha se katastrofë, nuk i shkon hiç i knaqët me ata. Edhe kish marrë një Porsche, po me rrym, Porsche Taycan me rrym, tha tepër i knaq. Nuk e di ai malo ma shumë PS se Tesla, dykun 700 tha. Shumë i knaq me Taycanin. Edhe që ty ram tani në bisedë se ku e mush, qysh e mush me rrym. Po ma kallëzon një tarif, tha që shto zdi 35 cent, 36 cent në kilovat. Edhe unë e veta thasha nuk e kiti me orë. Ajo që ditë, tha qysh me orë, thash qështo. Shune kam një tarif që e ku marë para 3 vjetëve. Atëherë u kanë me orë, e mush ditën është 4 euro ora, edhe natën 1 euro. Tha tip e mush e tha badi hava, tha gratis po vozitëshe. Do me thonë që kjo tarifa me 1 euro natën nuk po ekzistoj ka ma. Ajo ko ka veç këto që e kanë tarifën e vjetër. Nëse qëtash dikush do me thonë regjistrohet me kartelën e qëtime vina energi ku pe mushi une, nuk ka ma tarif natës. Do me thonë ditën natën e ki me kilovat në orë. Që pe dëshmon edhe njëherë ato se në fillim janë kanë kerrat me rrym shumë lirë, stash janë të ushtretu. Qeverit e banën të mujshme, bleni ka pas në fillim, në më thonë ato Teslat e para, dikun 2018, 19, ato e kanë pas mbushjen pa pare. Në qdo edhe e kanë hala, në më thonë ato që i kanë Teslat e vjetra, e kanë të përjeqme mbushjen pa pare në superchargjera. Të përjeqme. Dhe me thonë, deri sa ta mana e Teslën e ka mbushjen pa pare. Nëse ja shet dikujna tjetër, edhe ndrohet pronari i kirrit, atëherë i hupe dhe ajo drejta e kirrit, e mbushjes pa pare. E me qëto deshta me thonë, ato që i kam ble kirrat elektrik në fillim, kam pas ma shumë profite se rryma u kanë ma lirë, ke pas tarifat ndryshme ku do me thonë që sikur kjo natën me mush me 1 euro orën ose superchargjerat pa pare, shtetit ka një mu në fillim ti ka kthy do pare nëse ke ble kerr me rrym. Tatimet janë ka ma të lira, që tash prapi kanë shtretu veç në Austri, se në tjera shtete haloj jo, po nëse ban shumë kerre me rrym, kështu hypin edhe çmimet mandej të mirëmbajtjes të kerrit me rrym. Pra, mos bleni kerra me rrym, blena neve qëto senet gratis të shijojna. E di për para
Treni kaloj. Përpara bleke njëri speca edhe i pjekë, edhe e thirke në borë për jashtë, edhe e thirke komplet ma halën me qëru speca. Edhe tani qërojshin specat, ma shumë qikat këto sen, edhe mas i qërojshin, tani i grinshin. Edhe tani qeqin me një tengjeret madhe, edhe e zishin ata me kutlaç, kështu unë e përzisha, ish qef, merak, Ti e bëjsha? Ajvarin, po, sot që, shko njeri e porosit, sa tegla djeks, sa pa djek, po ta bin pi Kosovës, që, ky djeks, jo, ky pa djek, ky djeks, pak mi përzi, me vata man, që, doni, që, tegla të ajvarit, për dimën u siguru. Hajde ditën e mirë. Që kjo ke video pak rreth Teslës, rreth gomave dimnit edhe të verës, që ndrohen, që shbahen, pak mbushje, pak sen. Po, faleminderit për shikimin edhe mos harroni me bani like, një subscribe nëse nuk e keni bë, edhe një koment nëse diçka ju intereson ose keni dëshirë për video tjera çka doni me pa. Edhe po, kalofshi mirë edhe deri në videon e ardhshme. Tung. Tash është nëntor viti 2025. Gjithçka ka ndryshu kur gjo nuk është si me paret, por nuk ishe me ajo që e njia me parë, nuk ishe me princeshe si kur shkove tona në